Përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në konferencën Diaspora Flet. Unë jam Shpëtim Shujaku nga ekipi i Germin dhe tani do të jemi me pjesën e fjalimeve inspiruese. Në këtë komponent të konferencës tonë ju do të keni mundësinë që të dëgjoni disa nga fjalimet më interesante nga personazhe shumë të arritur dhe të suksesshëm shqiptarë në përbot. Sot do të kemi 7 foles. Do të fillojmë me zotrin Desar Sulejmani, i cili është një pianist dhe dirigent shqiptar në Gjermani. Më pas do vazhdojmë me zonjen Ylfete Fanaj, e cila bëri historinë duke u përzgjedhur kryetarja e parë e parlamentit kantonal në Luzern të Zvicrës. Më pas do vazhdojmë me zotrin Osman Osmanin, i cili është bashkëthemelues i Prointegra në Zvicër. Duke vazhduar më pas me zotrin Jermal Sulaj, i cili është kryetar i Federatës Shqiptare të Shoqatave Shqiptare në Greqi. Më pas do vazhdojmë me zonjën Shpresa Loshaj, e cila është themeluese e OJQ Pishtarët, një organizatë për ambientin dhe cila vjen nga Kanadoja. Më pas vazhdojmë me Ori Hoxhën, i cili është themeluese i Code Albania në Shqipëri. Dhe do përfundoj me Adelaida Matukën dhe Ariana Kosovën, të cilat janë zëvendës presidente dhe presidente të shoqatës Le Aquile në Itali. Pra, pa humbur kohë, do të vazhdoj me videon e parë, e cila është e Desarit, i cili në pamundësi për të qenë këtu me ne, në ka dërguar një video për ju. Juftojmë të ndiqni. Mirë mbrëma zonja dhe zotri, unë jam Desar Sulejmani, me origjinë nga Shkodra, e në të rëkërë nëse 22 vjetësh, në Gjermani, ku punoj si pianist dhe dirigent. E kam pranuar me knajtësi ftesën e bërë nga ekipi Germin për të qenë sonte bashkë me ju në një video prezentim, jo vetëm të dy projekteve, me të cilat unë kam të bëj prej kohësh, por edhe për të ndarë me ju disa mendime të shkurta në lidhje me një temë e cila është për mua mjaftë rëndësishme dhe bitita domethënse. Të shërë të filloj së pari me prezentimin e projekteve dhe këtu veçanërisht me prezentimin e projektit të parë që mban emrin European Summer Music Academy. Ky projekt i zhvilluar që nga viti 2012 është një buqet masterclassës të muzikës klasike të cilat mbahen në Kosovë, fillimisht në Prishtinë dhe më pas edhe në qytetet të tjera të vëndit si Gjakov, Pej, apo Mitrovicë. Si pjesë e këti projektit janë angazhimet pedagogjike dhe artistike të kolegëve të mi të ardhur nga Evropa perëndimore dhe lindore, të cilët vinë për një kohë të caktuar në Kosovë dhe mbajnë leksione, mbajnë mësime përkatëse në veglat që ne i porosisme dhe si thua i kemi të nevojshme. Pjesë të kësaj akademie janë studentët, janë nxënësit që merren me muzikë klasike në Kosovë, por dhe kjo është më rëndësishme, edhe nga rajoni i Ballkanit Perëndimor. Në vazhdimsi të kësaj ideje pedagogjiko-artistike dhe për ta zhvilluar më tutje dhe për të dalë situasht jashtë kufive të Kosovës, ne filluam një projekt të ri, vitin e kaluar, i cili mban emrin Western Balkans Youth Orchestra. Nga emri ju e kuptoni që kemi të bëjmë me një orkestër rinore nga Ballkani Perëndimor, pjesë e të cilës do të jenë projekt më të mira të muzikës klasike, pra të rinjve student nxënës që merren me muzikë klasike nga të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Nga këto vende, nga 6 vendet, të cilat akoma nuk kanë bërë pjesë e Komunitetit Evropian, e familjes evropiane, edhe pse ndodhen
geografikisht në Evropë. Siç edhe mund ta kuptoni baza e këtyre dy projekteve ka të bëjë në radhë të parë me idenë e edukimit të popullsisë. Është kjo ide, është kjo temë e cila për mua personalisht përbën edhe Chelsea-n në lidhje me një emancipim të vazhdueshëm për një përshtatje të vazhdueshme dhe të pandalshme të zhvillimit njerëzor dhe shoqëror. Duke filluar rreth të parë nga kombi jon, nga shqiptarët dhe duke vazhduar dhe më tutje tek fshinjet tanë. Ne të gjithë kemi mësuar nga historia se sa e lehtë është të krijosh ndasi mes vetes. Sa e lehtë është të bësh luftë mes njëri tjetrit. Sa e vështirë gjithashtu është të mbash paqen. Edhe paqja ka çelësin e saj, ka vizionin e saj. Në atë që unë e quaj edukimin që në fëmijëri të një popullsie, të një shoqërie solide, të një shoqërie të hapur, të një shoqërie e cila në radhë të parë mëson nga gabimet e historisë së saj. Për të zhvilluar, për të njohur më tutje historinë edhe pjesët e tjera rreth vetes. Fëmijët tanë shkojnë në shkollat tona dhe mësojnë në radhë të parë se cilët janë ata, nga cili kombë vinë ato, çfarë kulture ato mbartin në vetvetin e tyre. Dhe nëse ky informacion ose këto informacione janë të dhëna në mënyrën më asnjëanse, më sensibilizuese dhe mbi të gjitha më njerëzore, rinia jonë, shqiptare, malazeze, serbe, apo edhe kombet e tjera të vogla që ndodhen në Ballkanin Perëndimor do ta kenë më të lehtë për të kuptuar që ne të gjithë jemi pjesë e këtij rajoni. Jemi pjesë të cilët duhet të jetojmë bashk, duhet të ndajmë kohën të mirat dhe të këqijat tona së bashku. Dhe kjo nisëm. Ky hap i parë i cili natyrisht është politik, por një detyrë e madhe e shoqërisë së sotme, do të na sjellë në një paqe afatgjatë, një paqe të qëndrueshme mes vetes tonë në Ballkanin Perëndimor. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, ju uroj gjithë të mirat, suksese të vazhdueshme në jetën tuaja, qëndroni shëndosh, keni kujdes veten në këtë periudhë të pandemisë globale dhe le të respektojmë të gjithë rregullat e vendosura në lidhje me mos përhapjen e virusit COVID-19. Kështu ne do kontribuojmë në mënyrë të drejtë për drejtë që kjo periudhë të kalojë sa më shpejt dhe sa më pak dëme. Që ne të vazhdojmë tutje me projektet tona, me idetë tona në lidhje me një emancipim sa më të vazhdueshëm dhe të qëndrueshëm të popullsisë. Natën e mirë. E falenderojmë shumë Desarin për dërgimin e kësaj video dhe po ashtu e përgëzojmë për iniciativat e ti në botën muzikore. Tash pa humbur kohë vazhdojmë me zonjen Ylfete Panaj që na tregoi për rrugtimin e saj. Moj e bukura moren si të lash e mës të pash. Kjo këngë më ka përcjell në ceremonin e zgjedhjes time si kryetare të parlamentit të kantonit të Lucernit. Dhe ka krijuar në fiset shqiptare shumë reagime pozitive. Merreni me mend, në një parlament zviceran dëgjohet një këngë në gjuhën shqipe. Të ndëruar pjesmarës dhe pjesmarëse. Kam derin të madh që u dërgoj përshëndetjet dhe urimet të përzemërta nga kantoni i Lucernit.
Unë kam zgjedhë tri këngë në ceremoninë e zgjedhjes. Ka qenë kënga Respect nga Aretha Franklin për të treguar se respekti ndaj njerëzve është universale. Kam zgjedhë një këngë franceze, Chanson, sepse më pëlqen gjuha frenge. Dhe kam dëshiruar këngën Moj e bukur amore, sepse në atë moment gëzimi më ka kapluar një mall i madh. Një mall për vendin ku kam lind. Po ashtu më ka kapluar njohja për vendin ku jetoj, Zvicrën, e cila më ka mundësuar të realizoj ëndrat e mia. Më ka kapluar respekti për krejt ato prej ardhës që kanë sakrifikuar shumë gjëra dhe kanë luftuar për drejtat e barabarta. Po ashtu më ka kapluar falënderimi për krejt ato njerëz që më kanë mbështetur në rrugën time. Për mua kjo këngë është një simbol vlerash shqiptare. Për disa tjerë, ta luaj këtë këngë në një parlament zviceran ka qenë një akt patriotik. Jo, për mua nuk është ashtu. Sepse unë simbolet patriotike i urej, ato shqiptare, po edhe ato zvicrane. Unë më shumë fokusohem t'i tregoj vlerat të sinqerta shqiptare, dhe ato t'i kërshëtoj me vlerat zvicrane. Për shembull, në fjalimin e hapjes së mbledhjes së parë të parlamentit që kam udhëheq në shtator, kam dhënë mesazhin që unë i mirëpres antarët e parlamentit dhe qeverin në rolin e nikoqiras. Dhe si ajo, unë atyre i jap hapsir për diskutime, për debate. E si nikoqire ka mësuar nga prindër të mi që misafirin me prit, me buk, me kryp dhe me zemër. Buka si simbol në politik është për mua si i trajtojmë temat në politik. Deri kur të piqet buka është një proces shumë i gjatë, se nuk ja fillon me gatimin, por ku ta mjellin farën, ta korim, të bëhet mjell, ashtu është edhe në politik. Prej një ide, deri në realizimin e saj, është një proces shumë i gjatë. Me në fund, nuk kemi edhe garanci se del mirë. E krypa në politik janë debatet. Buka pa kryp nuk është e shishme. Ashtu edhe në politik, ndë njëherë vynë ma shumë kryp ose ma pak, po vynë edhe erëza për me pas diskutime të fryqme. E mos të harojmë pra zemrën. Ashtu në politik, apo kudo që jemi, çdo punë që na ta kryem me pasion dhe me zemër, dhe atëherë jemi të sigurt që do del mirë. Me çdo vit kam kuptuar se prejardhja ime dhe fakti se jam rritur në Zvicër është një burim madhështor dhe inspirim për angazhimin tim në politik. Dy kultura, dy gjuhë, dy vende. Unë nuk jetoj vetëm në dy bota, por krijoj diçka të re. Një botë të më shumë anshme me më shumë perspektiva. E ne që jetojmë jashtë vendlindjes, ne kemi potencialin sikur për vendet ku jetojmë, por edhe vendet ame të japim një kontribut më të madh. Faleminderit për vëmendjen. Shumë, faleminderit shumë Ilfete, spori që ke pranu ftesën tonë edhe për këto fjallë kaq të bukura edhe për këto analogji të jetës në politikë dhe në përgjithësi dhe me profesionin e juaj. Ju faleminderit shumë. Tash pa humbur kohë do të aftoja një mik tonin që shumë kohë që e kemi, zotrin Osman, i cili është njëri ndër sindikalistët më aktiv në Zvicër, që ta bëj prezantimin dhe fjalimin e tij. Të shizërin, faleminderit shpëtim. Unë do të provoj fillimisht prezentimin me
shkarku për me pas mundësi që me pa bashkë, ndoshta edhe si shty disa fletë për mi ju përmbajt ma shumë kohës caktuar. Si duket, po kam vështërsi me shkarku dokumentin, ndoshta për shkarku që jemi shumë veta online, derisa s'është e mundshme atëherë po filloj me prezentu verbalisht, vetëm i goj pa fotot për cilëse. Prezentimi im ka të bëj me aktivitetin dhe angazhimin e veprimtarëve politik edhe sindikalis shqiptarë zvicran, që për këto 10 vitet e kaluara ka zhvilluar një fushat mirë dhe kanë arritur që në fund edhe një sukses, të shenoj një histori suksesi, e cila se tillë do të me pranu që shpillim ka dhe një mangësi cilën do të përmendi në fund. Fjala është për marrëveshje ndërshtetënore për sigurinë shoqërore mes Zvicrës dhe Kosovës, e cila ka vazhduar të zbatohet si një marrëveshje trashëguar nga të gjitha shtetet e dalura nga ish Jugosllavia, por që me vendimin e qeverisë zvicrane nga 1 prill i vitit të 2010 nuk vazhdoi të zbatohet më tej kjo marrëveshje në për sigurinë sociale në raport vetëm me Kosovën. Çka do na thonë kjo? Shtetasit e Kosovës që kishin punuar për vite e dekada të tëra në Zvicër dhe kishin marrin e të gëzojnë pensionin e pleqërisë ose të invaliditetit dhe që moshën e tyre të pensionit ta kalojnë në vendin e tyre am, ata mbetën duar bashkë. Fjala është për mira me shtetas e Kosovës, të cilët në gati 10 vitet e fundit u diskriminuan rënd financiarisht. Nga viti, vetëm një shifër, nga viti 2010 deri në vitin 2019, rreth 6.000 shtetas të Kosovës për shkak të shqetësimit të ekzistenciale kanë qenë të detyruar të tërheqin kontributet e tyre nga arka e sigurimit të pleqërisë, me shka kanë humbur për jetë të drejtën e përfitimit të pensionit të tyre. Disa nga pasojat e këti diskriminimi selektiv janë që kushdo që ka dashë përfitoj nga pensioni i pleqërisë, është dashë të ruaj dhe në banimin e përhershëm Zvicër. Kush është këthyër, apo që gjithë këthyër në vendin e amë me dëshirë apo pate, nuk kanë marë pension. Ska patur edhe shtesat të mive për shtetasit e Kosovës që punojnë në Zvicër për fëmijët që kanë vetur në shpejnë në vendinë. Humbjet janë sjellur nga rreth 3.000 dhe 6.000 franga më pak të ardhura në vetë për prindërin punëmarrës në Zvicër. Ska penzione për ish penzioner, për ish sezonierët dhe që kishin humbur të drejtën e qëndrimit në Zvicër apo edhe për ish refugjatët, që mas luftës janë këthyre në Kosovë. Ndërprerja e penzioneve për invalid të këthyre në Kosovë gjithashtu, ata që ndërko pas një prillit vitit 2010 kanë arritur moshën e penzionit, nuk mund të marrën penzionit pasi që janë me dëmbanim, kanë qenë me dëmbanim në Kosovë. Ndërko që disa nga penzionistët kishin vdekur, gratë e tyre të veja, cilat kishin rritur fëmijë, bashkë me jetimet nuk vazhduan të marrin as pensionet e vejris për të veja e as atë të jetimve, por gjithashtu edhe shtesat për fëmi apo ato të arsimimit kishin humbur duke mbetur edhe këta duar poshtë. Unë për zvaras do t'i them edhe disa shifra që mujnë për dëgjusit, për përcjellësit e kësaj konferences Diaspora Flet, të keni idenë ku janë damat e çka ka ndodhur. Eveja MH është dashur përfitoj penzionin e vejris nga qershori 2019, kur i ka vdekur i shoqi penzionisti Zvicrës. Penzioni i saj mujor i vejris prej rreth 950 frangave zvicrane, asaj ka filluar të paguhet tek nga shtatori i vitit 2019. Ajo, pa llogaritur dëme tjera anësore si shtesat arsimore për të bijen, është dëmtuar në shumën për këto 8 vite gati, është dëmtuar në shumën prej rrëth 100.000 frankave zvicrane. Personi R.A.
nga komuna e Vitis, moshën e pensionimit e ka arritur në korrik vitit 2014, ndërsa pensionin e ti mujor prej rreth 650 eurove, ka filluar ta marri vetëm nga shtatori vitit 2019, kur ka fillu mu zbatu prap marrëveshja. Ai është dëmtuar financiarisht për rreth 40.000 euro. E veja tjetër, FASJ, me të drejtë përfitimit pensionit vejris, pas vdekjes së bashkëshortit, në vertë vitit 2019, në shumë për e rrëth 1.100 frangave, bashkë me pensionin e 2.9, që dyher nga, të bëjnë dyher nga 540 franga, për periudën 8 vjeqare, është dëmtuar, bashkë me jetimet, është dëmtuar me rrëth 200.000 franga zvicrane. Këto janë shifrat mjaftushme për më shumë ju me boni për logaritje për numrin e prekurve, për shumat e prafrta, për me dalë të një shumë marramencë. Kjo është e përshkrimi historisë, nërsa më tukje në vijem do të prezentoj disa nga veprimet që mundësua në kërkesin dhe kërkesin e kolegu të Ilmi Gashi, cilit njerit është edhe në bordin e Gjerminit, një aktivist i daluar në Zvicër, është bo komunikata e uje sindikatës unja për shtyp qysh në fillim të muajit shkurt 2010, para se me hypë, para më se mu anullu marrëveshja. Në jetën kohë, Ilmiu me kolegë tjera është angazhu që qeveri zvicrane dhe entit federal për sigurimet shoqërore të shkoj një shkres nga dhudheqja ma e lartë e sindikatës unja. Sindikalistët shqiptarë zvicranë me mështetjen kryesore të sindikatës unja kanë bërë një apel edhe parlamentarëve zvicranë për të angazhuar në zgjidhjen e kësaj çështje. Është nisë një peticion dhe me masa tjera për cilëse, sindikalistët edhe aktivistët shqiptarë zvicranë janë kujdesur që të kyçen edhe regionet të seksionet sindikaliste, po edhe regionet kantonet në këtë fushatë. Pjesëmarrja edhe e grave në demonstratën e 13 marsit dhe 26 qershorit vitit 2010 në Bernë gjithashtu ka kontribuar që të sensibilizohet opinioni për këtë problem të madh. Jenë majtë kubime me bashkëdhëtarë për regionet ndryshme, është sensibilizua opinioni për me gjitha medjave të ndryshme, është bërë publike dëmet që janë shkaktuar qytetarëve të Republikës të Kosovës dhe njëherët janë drejtuar kritika organeve vendore për neglizhencë dhe për papërgjegjësinë e treguar. Organizimi dhe zhvillimi i trajnimeve është bërë edhe seminarëve me grupin ndërministror të Kosovës, gjithashtu edhe me anëtar e Komisionit Parlamentar për punë e mirëqenie sociale të Kosovës. Organizim gjithashtu i takimeve me homologët zvicran, si të zyrtarëve të qeverisë të Republikës të Kosovës, ashtu edhe të parlamentarëve të Kosovës me kolegët e tyre në Zvicër. Ash të jemi afër përfundimit të kësaj historie të suksesit, të folk të angazhimi, në shtetur, po thajmë edhe njerë kryesisht nga sindikata unia dhe partnerët e saj, sindikata tjera, po edhe nga parlamentarës zvicran, këtë rast më duhet të falendroj njërë të veçantë, të ndoj Uli Lojnbergën nga partia Gjelbërt dhe Barbara Gizin nga partia Socialdemokratët, cilë të tërkohës jenë angazhu dhe kanë mundësu bashkëmen e tjetë që të arritë marrëveshje. Arritja e marrëveshjes për sigurimet shoqërore që filloj të rizpatohet që nga një shtatori vitit kaluar me të drejtë konsideruat një sferi suksesi, por mjerisht ka dhe një mangësi, pasi që ajo nuk parashe përfitime retroaktive për periudën kohore pas batim të marrëveshjes nga një prilli 2010 deri me 31 gusht 2019. Gjatë këtyre 10 viteve, është edhe për kundër kërkesave të shumëta qytetarëve të dëmtuar, zëri të prekur është përfasuar kryesisht nga sindikata Unia Zvicër dhe Shqiptarët Zvicranët bashkë aktivistët e aktivistet tjera diasporës son, por shumë pak ata nga zyrtarët o institucionit shtetërore e shoqërore dhe nditonë. Personat me të drejtë përfitimi dhe familjarët e tyre bashkë me gjithë ne, me të drejtë kanë pritur e presin nga institucionit e shtetit informim shtetje dhe ndim konkrete, sin për praqitjen e kërkesave për pension, ashtu edhe për një angazhim serios të gjetjes së një zgjidhjeje për përfitimet e periudhës së kaluar kohore prej gati 10 viteve, në cilën unë e bona me dije vetëm individ sa e ndamtu e le gjithë ata
të kthyer që i meritojnë pension. Sfidë e madhe pra për ne, në vazhdim mbetet padyshim kërkesa e arsyeshme për zgjidhje të çështjes rreth përfitimeve retroaktive. Të prekurit institucionet përgjegjëse si dhe të interesuarit tjerë mund të llogarisin në shtetin angazhimin ton për këtë çështje në fjalë. Tash në fund si duket tek tani dur do janë disa pamje të aktiviteteve që kemi bërë, po mund duket që mjafton me kaq për ta zgjatur, për mos ta zgjatur më tutje, shpëtem për spasi që janë tjerë duke pritur në fjallën e tyre. Unë nuk më dëgjoj shpëtem. Përshëndetje, se nuk e di atë nuk e po talë shumë mikrofonin. I falenderojmë shumë për angazhimin që bëni të palotshëm ju tek sindikatat në Zvicër, sidomos për një çështje kaq të rëndësishme, siç janë përfitimet sociale dhe të pensioneve, pasi që dimë që shumë nga qytetarët cilët jetojnë atje e kanë një breng të madhe këtë pjesë dhe ne vlerësojmë shumë angazhimin e juaj. Tash po umbër ku do të ftoj zotrin Jermal Sulaj, i cili është kryetari i Federatës së Shoqatave Shqiptare në Greqi. Përshëndetje Jermal. Përshëndetje Gjermin, faleminderit për ftesën, urime dhe për organizimin e kësaj konference elitare të diasporës shqiptare për të gjithë në të gjithë botën. Si që tha dhe shpëtimi, unë jam Ermal Sulej, kryetari i zgjedhur i Federatës së Shoqatave Shqiptare në Greqi. Mbasi mbarova studimet në Universitetin e Indianapolit këtu, fillova të merresha me komunitetin, paralelisht me biznesin që kam bashkë me vllain tim, dhe i motivuar nga një grup aktivistësh intelektual këtu në Greqi që janë dhe antar të shoqatave të ndryshme që marrin pjesë në federat, vendosa të vë kandidaturën ai cila dola vetari këtij organizmi. Federata gjatë viteve është marrë më shumë me koordinimin dhe ndihmesën në aktivitetet kulturore dhe patriotike të shoqatave antare të saj. Ndërkohë që vitet e fundit këtë aktivitet e kemi shtrirë dhe në mbështetjet të mësimdhënës e gjuhës shqipe, përkatësisht duke i ardhur në ndihmë shumë dhe lidhje së mësuesve, dua të përshëndes dhe zonjën Arjana që shikoj në panel. Përshëndetje Arjana, bashkë kemi qenë këtu në Greqi dhe ku kemi zhvilluar së bashku një summit, seminar të gjuhës shqipe. Falë mbështetjes tonë dhe falë përpjekjes së përbashkët, kemi arritur të ushtrojmë dhe entuziazmin tonë në shtetin shqiptar, duke arritur dhe një angazhim akoma më të madh shtetit shqiptar, siç e kemi vënë edhe vitet e fundit kundrejt mësimdhënies që është shqipe në diasporë. Por nuk ndalemi vetëm këtu. Gjithashtu jemi të angazhuar dhe në mbrojtjen e të drejtave tona si emigrant dhe në përfaqësimin e komunitetit shqiptar në shumë instanca të shtetit grek. Duke marrë parasysh përfaqësimin në Komisionin e Drejtave të Njeriut në Parlamentin Grek, takimet me avokatin e popullit, apo dhe me të ndryshme Ministrisë e Migracionit apo të Ministrisë e Brëndshme Greke, për problemet sigurisht që lidhe me emigrantët. Ideja e organizimit të komunitetit shqiptar në Greqi fajdikisht fillon me formimin e shoqatave shqiptare, të cilat nga ligji grek njësi organizat të shkallës parë. Shoqata e parë e formuar në historinë e komunitetit shqiptar është Shoqata Vllazërimi, e formuar në 96-ën, e cila dhe ka hyrë në histori për protestat e saj në 98-ën në mbështetjen e luftës së Kosovës. Por më pas vazhdojmë mbas vitit 2000, shoqata të reja të tjera në Selanik dhe pasaj në të gjithë Greqinë dhe në Perishujt. Selanik, siç dihet, janë shoqata që elitare, siç është dhe Vllazërimi, shoqata Nën Tereza, Progresi, pra flasin për aktivizime të mirëfillta dhe me shumë aktivistë të njohur të komunitetit shqiptar në Greqi. Pasi
këto shoqata kishin filluar aktivitetin e tyre, 12 prej tyre vendosën që të krijojnë federatën. Në vitin e 2004 filluan takimet e tyre të para duke finalizuar me ligjërimin e federatës në 2006. Dhe siç ka vazhduar ndër vite federata, erdhi koha që dhe këtë organizim ne ta çoshim më përpara, duke parë që paralelisht me federatën kishin filluar përpjekjet e organizimeve të tjera të shkallës së dytë, menduam që neve ti unifikonin të gjithë dhe grupimet e tjera, dhe duke qenë se federata ishte grupimi më i madh, duke qenë se ishte grupimi më i madh, vendosëm që të merrnim statutin e federatës, t'ia përshtatnim nevojave të kohës dhe të grupimeve të tjera, duke e modernizuar atë. Sot kemi arritur në pikën që ne kemi mbaruar procesin ligjor të njohjes statutit të ri, të cilët në brenda të cilit një fjalë është ndryshuar dhe emri federatës, pra kemi vajtur një organ tjetër gjithëpërfshirës, të cilin ne kemi quajtur Komuniteti Shqiptar në Greqi. Në këto momente ne kemi filluar procedurat e njohjes dhe me shoqatat e tjera jashtë federatës dhe me grupimet e tjera për të bashkuar dhe për të çuar këtë organizim të komunitetit shqiptar në zgjedhjet e reja, të cilat shumë shpejt me fjalë do ndodhin dhe ato, për shkak të Covidit kemi disa vështirësi në organizimin, sepse çdo gjë tani vetëm komunikojmë online. Qëllimi jon për në të ardhmen, mbasi të kemi arritur dhe objektivat e vendosur tani për bashkimin e komunitetit, është dhe që ne të fillojmë të ngranohemi më fuqishëm në jetën social-politike greke, duke filluar konkretisht nga këshillet bashkiake, dhe pse jo në të ardhmen dhe në zgjedhjet parlamentare si përfaqësues të komunitetit shqiptar këtu në Greqi. Pika kryesore që ne mendojmë të mbështetemi është brezi i dytë, që është rinia shqiptare këtu, por është diçka që do shumë punë, sepse deri dje distanca midis brezit parë dhe brezit dytë është thelluar jashtë masës, duke bërë me fjalë që brezit dytë të shfaqë më pak interes në lidhje me brezin e parë, themi, apo në lidhje dhe me vendin nam, me Shqipërinë. Dhe kjo jo për fajtë tyre. Ajo që urojmë neve në të ardhmen është që dhe shteti shqiptar të na kushtojë më shumë vëmendje për shkak të këtij organizimi të ri dhe përfaqësuesit e shtetit shqiptar këtu në Greqi. Gjermin, faleminderit. Ju uroj sukses në vazhdim, ju uroj shëndet të plot për shkak të periudhës së vështirë të pandemisë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, Ermal. Faleminderit. Tash pa humbur kohë, po vazhdojmë edhe me folsen tonë të ardhshme, e cila është Presa Lushaj, një ambientaliste shumë e fuqishme në Kosovë, e cila ka themeluar... Nuk ju dëgjoj. Po vazhdojmë me shpresën. Do më thënë, OJQ-s e pishtarët që ka bërë një luftë shumë të mbarë. Dhe që parë gjoja, s'ka problem, ju më vazhdojni. Që se thedi që kanë lidhë me mua, këpër ndjesë në këtë gjoja. Pra vazhdojmë, e cila shpresa ka ardhur nga Kanadoja në Kosovë që të luftoj për ambientin. Kështu që shpresa mund të shme vazhdu me fjalimin. Falem deri, përshëndetje për gjithë. Unë vesh të ju një gujuve, më njerë fillova me o emocionu, sa inspirus, edhe sa me të bo me kujtu se sa është rëndësishme që na e kemi një aspekt, po mundohem që edhe jetën që e kemi jashta vendet lindjes, apo mundohem për me kontribu edhe në Kosovë për shamull. Edhe një mënyrë mi dha dhe kuptim edhe punës tem që jam të bo këtu për momentin. Unë kam lindë dhe jam rritë në një fshatin Tarabreg në Deçan, dhe kam shku në Kanadë gjatë luftës me familjen time, dhe aty gjatë kam pas 20 vitesh, pra vitin e kaluam, kam vendosë që më këthy më shkëput për i punës
për një kohë të shkurtër, një vjeçare fillimisht. Dhe me anë Kosovë dhe mu fokusu në dy kauza që unë kisha për zemër, por nuk mësha me dhonë të tërën nga Kanadaja, edhe pse kish një dy vite për para që kisha fillu me u angazhu. Në Kanadë punoj si këshiltore politikave publike për Ministrin e Zhvillimit Ekonomik për Qeverin Federale, dhe unë kam ndje gjithmonë atë pasionin për me ardhë dhe me bo në Kosovë diçka, po nuk ka qenë koha për përshtatshme ndoshta, por edhe ashtu më ka dohë ka njëherë si nuk është nevojshme specifikisht marë në Kosovë, për me kontribut, ku do t'jesh, kontribon me atë mënyrën tone sa më të mirë që mundesh. Pra, kur ka marë në Kosovë, dy kauzat e mija që janë tash është pra mbrojtja e lumit. Ata ka marë si pasoj që kur ka marë jam shoku se qka ka ndodhë me lumin tam ku unë jëmë rrit në atë bjeshk, dhe kom pas e kanë marru tri hidrocentrale, një kompani austriake, dhe lumi është tho, vendi ku kemi veru si bjeshk nuk ekziston një mënyrë, nuk ekziston ma, edhe me vite kanë kalu e nuk është ndërmar asnjë hap që me sjell me rehabilitu gryke e deçanit, që quhet gryke e deçanit, dhe me sjell ligjshmëri që më u zbatu ligjin nga ajo kompani kur operon tash hidrocentralet. Kauza tjetër ka qenë pasioni imi, ka fillu prej përvojave të mija personale, është që me dokumentu historinë dhe përvojat e grave gjatë luftës në Kosovë. Unë isha 18 vjetë kur ka qenë lufta në Kosovë, edhe kësa herë që jem këthy në Kosovë, nuk e kom pa në fshatin tim specifikisht për shembull, unë e di se si ka ndodhë lufta, po nuk e kom pa përkujtimin e luftës, nuk më ka dokë se përvojat e mija jënë të u përshi në atë përkujtim. Kam bisedu me disa kohë ja kom lënë në kohës që ndoshta unë që nuk jetoj në Kosovë e përjetoj edhe kujtimet e luftës më ndryshe. Tani kam fillu me bisedu me gratë e fshatit, edhe kom pas se unë nuk jam me vetë një që nuk ndihem e përshime në përkujtimin e luftës, sepse lufta është pa diçka si burnore, që vetëm një mënyrë tash vetëm burrat kanë marrë lavdata, edhe burrat përmenden, por sakrificat, rolin, përvojat e grave, disi nga dal po zbehen edhe po shlyhen. Kështu që kam marrë një iniciativë që me i dokumentu përmes incizimit dhe krijimit të një dokumentarit shkurt përvojat dhe historit e grave në fshatin tim specifikisht. Kjo një mënyrë ka has jo në rezistencë, po me thonë, po pikërisht në fshat pse kanë fillu dhe njëherë në nërë me më këqyrë si shpresë që kanë bo gratë, ose kanë bo dhe si hajgare, po hajtë si nësë kanë luftu as burat, le mo gratë, dhe kanë kuptu se që ka tonë me thonë, me konë edhe kontributi i grave i përshim në luftë, unë e kretë, unë një mundu me spjegu, dhe gjitha ajo që du me po, është që kur të regohet naracioni i luftës, jo të shpërtash, po dhe për generatat e arshme, me pas qartë se qka ka ndodhë, për shemull, unë e marrë ditë 29 maj 1998, kur ka fillu lufta në shatin tem, me ditë se qka ka ndodhë, se kemi pas një sulm ofenziv shumë tash për nga forcat serbe. Por nëse tash e shohim se si përkujtohet lufta, përkujtohet dhe specifikisht përmendet një luftë frontale, që ta mërmenja që ka qenë një front mes dy ushtrive, edhe dikun a ka pas civil, apo s'ka pas, nuk është shumë theksume. Ky projekt përshkon shumë mirë, muajin e kaluar, ne përpas dokumentarit dhe të incizimit, fillum patëm edhe një ide me bo dhe një memoriale në fshat për përvojat e grave, edhe fatmirësisht edhe gratë u tregun shumë të interesume, dhe e majtëm një bledhje diskutim që me vendose si përvojat e se cilës gru kishin mu pasqyru mas miri në një memorial. Edhe këtë diskutim e mbajtëm, pasi ish diskutim fshati, e mbajtëm me kem fshati jo në ka odën e burrave, odën e fshatit, edhe e mbajtëm aty, pat bo një farë
jehone se gratë kanë marrë diskutim në të burrave, specifikisht për rolin e luftës, edhe pra kështu jemi tash në atë aspekt, jemi që jemi të specifiku pse çfarë memoriali dojmë ne gratë e fshatit ton për përbojat tona. Edhe vendin e kemi të zgjedhun, jemi në fazat e fundit që shpresojmë se vitin e arshëm me pas tjetësum këtë memorial. Për projekti i dytë, kauza dytë që po merë shumë, edhe kohë pas nga pa marë shumë, po merë shumë energji, o janë hidrocentralet. Kjo është një punë që kom fillu vetëm për me marë, me një udhonë vëmendjen, por e kom pose është shumë e nevojshme, unë si që unë marë prej Kanadës, për më marë specifikisht me këtë punë, sepse në Deçan është konsideru një, që më marë me hidrocentrale është një punë politike, ose është diçka që nuk mundet më kry, mos u merë me këtë punë, se apishe që ka ndodhe dhe kur gjos merët kush me këtë punë. Unë të e pop, të kujtu se sakrificat tona dhe luftën, se qka kemi që a kemi vujt në Kosovë, edhe të e po shkatrimin se ka ndodhë në Gryk Deçanit, nuk u mujt me i bo bashkë të dyja dhe me thonë, nëse kështu pas ka qenë edhe mu dërzu ka qletë, atër pëse nuk kemi dërzu para lufte, atër pëse kemi pranu me vujt edhe me vdek ka shumë, nuk u mujt ai shpirti jam, të thomë në shpirti jam luftarak, po mua në hala, që mos mu dërzu edhe mes me pranu, si të pranushme se ka ndodhe dhe s'kem qka me bo. Edhe kom thonë se po kemi qka me bo, kom fillu më njëherë me kësyrë se ku është lishmëria këtë një hidrocentraleve. Fatkecisht ka ndalë shumë shkelje ligjore, kom fillu me i kontaktu gjitha institucionet, me u shkru gjitha institucionet. Pasi ka qenë asë kompania austriake, unë jo munu tani e kom ditë se nuk është fajve të emisionet Kosovë, se ku të vjen me investu një vend po thëmë korruptum se sa po shumë ma shumë edhe një vand me institucionet Liga si në Kosovë, edhe kompania mbajnë përgjësi, kështu kom fillu edhe kompanit austriake, edhe qeverina austriake me sensibilizu, me tash edhe gazetartë, se po nina pak në presion, se pas në pa kom folë pak shumë, amo qëlimi është që e kom disi tash, i kemi pasë të vendime një mënyrë shumë kanë qenë të trona për shoqëri civile për neve, sepse i kanë leju docenë që na jemi kënë të luftu kundër tyre, për çka ka ndodhë është se sa ma shumë se qeveria ka tregu ligësin e tyre për mësë më mbrojt interesin e popullit, në nën tjetër shoqëria civile në Kosovë, na ka dalë njëve shumë krah dhe është sforcu shoqëria civile dhe ka pokërkon llogaridhënie shumë më shumë, tash se përpara. Edhe qytetarët e Deçanit shumë janë vendisu, përpara nuk ka fol kush edhe me thon drejt edhe me mua direkt me fol, janë tut se mos po i qes diçka problem, tash unë vazhdimisht më marrin thirrje dhe më tregojnë ku çka ka ndodhur. Kështu që unë inkurajoj dhe shpresoj se çdo kush ka kohën dhe mundsinë me ardhë me bu diçka. Faleminderit shumë shpresa. Po, ju kësha lutë, ju lutëm me qëndru brenda kornizave në mënyrë që më ju apë gjithve kohën e njëjtë. Ta është pa humë ko eftoj orin, ori Hoxha, e cilë është temë lutë si kodë Albania në Shqipëri, që na prezentoj një ide shumë kreative dhe shumë inovative për tërhti në Kosovë dhe Shqipëri. Faleminderit shpëtim, faleminderit gjithve, ka qitim këtu me ju sot, do ndaj shumë shpejt një prezentim shkurtër, për të bërë më të thjesht edhe fjalën time sot këtu është një rajtësi të jem pjesë një grupi kaq divers dhe të apasionuar ndaj kombit tonë dhe interesave të ndryshme të shqiptarëve kudo që ndodhen. E shifni një ekranin? Shkëtim? Po. Perfekt. Unë jam këtu sot, si sot e shkëtimi, për të folur rreth mënyrës të si unë dhe pjesëtarë tjerë të diasporës shqiptarën Silicon Valley, pra në Kalifornin, SBA, po ndërtojmë dhe po forcojmë një ushqëmbim njohurish midis ballinëve botërore të teknologjisë dhe shoqërisë sonë këtu në Shqipëri në rajon. Po pikë së pari, kush jam unë? Ndonjëse i lindur i rritur në Tiranë, përpara se të shkoja në SBA për studime, unë si stërnipi Hidaji Edi Bregu, dhe cili pjesën më të madhe tjetër se kaloi në Chicago, u ekspozova që herët me idenë të dhënë diçka mbrapsht kur është mundësia. E sidomos kur bëhet fjalë për edukim e arsim. Ndaj në momentin e parë që mund të shikoj ura shkëmbimin njohurish midis dy lokaliteteve që më kishte ndonjë aq shumë, nuk murova të përfshihesha.
Alpha Plan ishte pikërisht mënyra se si unë dhe bashkëpunëtorët mi nga Silicon Valley e konceptuam fillimisht këtë urë shkëmbimin e urish. Alpha Plan është një organizatë jo fitimprurëse e cila përtej aspekteve teknike nga Silicon Valley sjell edhe mentalitetin supermarjes dhe të inovacionit. Kur gjithë të rinë dhe apasionuar rreth teknologjisë në vendin rajon, siç e tham. Këtë ne e bëjmë kryesisht përmes programit Code for Albania, i cili si rradh programe në vend ka bërë bashkë institucione qeveritare, institucione lokale, misione ndërkombëtare, si dhe aktor privat për masave të ndryshme. Pak më vonë do të flas rreth strukturës të programit dhe aspekteve të tij unike, por këtu nuk dua të lë pa përmendur faktin se si në të gjithë programet tona nuk mungon prezenca e ekspertëve diasporës shqiptare. Siç përmendet në slide, në vetëm 18 muaj ne kemi angazhuar rreth 25 profesionistë shqiptar nga diaspora për të promovuar teknologjinë e për të inspiruar të rinë përmes rrugëtimit të tyre. Përpara se të flas për Code for Albania, pse nevojitet një organizatë jona në vend? Çfarë nevoje apo probleme identifikuam ne? Ne vumë re, siç tregohet në këtë slide, vumë re një mungesë e ekspozimit të të rinjve në trevat tona me praktika bashkohore të aplikimit të shkencave kompjuterike apo teknologjisë në tërësi, në mënyrë që të arrijmë në adresimin e nevojave reale në komunitet. Pam që shpesh herë të rinjt, ndryshe nga kolegët e tyre në Silicon Valley, përpara një problemi dorëzoheshin dhe nuk kishin të aftë të aplikonin mendimin kritik të nevojshëm për të parë brenda vetes e për të krijuar një zgjidhje që do të ndryshonte për mirë situatën për ta dhe komunitetin rreth tyre. Ky lloj mentaliteti është baza e supermarjes dhe inovacionit. Kjo është ajo çfarë në Universitetin Stanford quhet design thinking. E pikërisht përmes ndërtuarjes së aspekteve teknike relevante e një mendësie rritje, ne duam të mundsojmë krijimin e liderave të rinj në fushën e teknologjisë. Në këtë ne e bëjmë kryesisht përmes programit Code for Albania. Një program 3 vjeçar që kam fokusin në shkencat kompjuterike dhe mentalitetin krijues me pjesëmarrës gjimnazistët në vendin tonë. Ne jemi bindur se promovimi i teknologjisë dhe ngulitja e një mendësie që sjell prodhim vendas për sa i përket aplikimit të saj duhet të fillojë në moshën 15 deri 18 vjeç. Mënyrë që në të ardhmen liderët e vendit tonë të kenë një background të mjaftueshëm për sa i përket çështës së mundur përmes teknologjisë, një fushë me një barrierë hyrëse ekonomike kaq të ulët. Këtë mision tonë ne po e ndjekim me suport një organizate amerikane, Code.tech, e cila na mundson ekspertizë direkt nga Universiteti Stanford. Ajo që nuk thuhet në këtë slide, por që është shumë e rëndësishme, është që ky program është palas për çdo pjesëmarrës. Ne si Alpha Plan, përmes partnerëve tanë, bëjmë çdo vit maksimumin për të siguruar qëndrueshmërinë e këtij programi dhe nuk mund ta anashkolej faktin se na duhet edhe më shumë suport. Më lini të tregoj se sa individ kanë përfituar në vetëm 18 muaj nga programet tona për treguar se sa e nevojshme është që të rrisin kapacitetet e programeve promovuese dhe trajnuese në fushën e teknologjisë në vend. Në më pak se 2 vite, ne si Alpha Plan kemi arritur të punojmë në mënyrë direkte me më shumë se 500 të rinj në vend. Të rinj që vijnë nga 27 qytete të ndryshme e që janë goxhat të parafshuar nga aspekti higjinor, një tjetër qëllim i ynë i ky, për sa i përket një shoqërie të mirë balancuar. Siç mund ta shikoni, vetëm aplikimet për Code for Albania janë rritur me 750% nga viti i parë në vitin e dytë. Ky nuk është një lapsus, përkundrazi ne presim që edhe këtë vit kemi një rritje të ngjashme. Dhe ne si Alpha Plan jemi të vendosur timi aty për të mbështetur ëndrat e këtyre të rinjve edhe për këtyre trajnimeve. Duket se slajdi i fundit nuk duket mirë, por nga ana tjetër ajo që dua të them është që ne e dim që njohuritë personale nuk janë e vetmja gjë që garanton sukses. Të rinjt kanë nevojë për një ekosistem shëndosh për të bërë ëndrat e tyre realitet. Dhe janë disa faktorë që përkufizojnë një sistem të shëndosh. Dhe ajo ishte pikërisht ajo çfarë këto elementi ishin pikërisht ato që unë do t'rregoja në këtë slide fundit, që do e bëj share edhe një herë që mos ta humbim këtë element. Por, siç mund ta shihni, janë pikërisht këto 5 elementë që ne duam mbështesim përmes programeve tona më të ardhmen, është vizioni ynë afatgjatë dhe dua t'i ndaj këtu në këtë konferencë kaq bukur me të gjithë ju për të kërkuar suportin e gjithë diasporës, sepse vetëm kur bëhemi të gjithë bashkë mund të arrijmë të realizojmë gjëra të bukura. Me këtë dua t'i lej kohën folësit të radhës dhe ju falenderoj për mundësinë. Faleminderit shumë Ori, faleminderit shumë po ashtu edhe për respektimin e kohës dhe për prezentimin kaq atraktiv me informacione konkrete. Tash pa humbur kohë, i ftoj edhe Adelaidën dhe Arionen. Ju kisha lut shumë që m'ju përmbajt kohës pasi që kemi kalu shumë gjatë orarin e planifikum, edhe do të vazhdojmë pastaj
pjesa tjetër me panele dhe po ashtu ju kujtoj që nëse dëshironi të rrjetëzoni zbashku, është edhe kjo opcioni lounge i ditës parë dhe si meetup ku mund të takoni me njëri tjetrin dhe të bisedoni pikërisht për ide të ndryshme. Përndryshe vazhdoni Adelaide dhe Ariana pa humbur kohë, 5 minuta për ju edhe vazhdojmë. Nuk ju ndëgjojmë. Nuk ju ndëgjojmë, e duheni me të shu mikrofonin. Tani më në dëgjon? Po, tani po, vazhdani. Në dëgjoni? Në dëgjoni? Po, po, ju ndëgjojmë, ju ndëgjojmë. Përshëndetje Shpëtin, përshëndetje Germin, faleminderit për ftesën, unë jam Adelaida Matuka, jam mëzvëndës presidente e shoqatës së studentëve Leakule në Itali dhe njëkohësisht në kryetare lidhjes së mësuesve shqiptar në Itali. Së bashku me kolegen time, meremi me marveshjet e bashkëpunimi në përmjet universiteteve italiane dhe universiteteve shqiptare si në Shqipëri dhe në Kosovë. Kemi filluar aktivitetin tonë në vitin 2018 dhe deri tashmë në përmjet seminareve të ndryshme kemi bërë të mundur realizimin e bashkëpunimit të marveshjeve me disë Universitetit të Kamerinos dhe Ministrisë së Arsimit të Kosovës që ka bërë të mundur dhënjen e 24 bursave për studentët nga Kosova, ndërkohë më falë 25 deri tani dhe 9 student nga Shqipëria. Kemi bërë një prezantim të shkurtër. Këto foto janë nga seminari me ministrin e arsimit, zotin Shqyqyri Bëtyqi, që pikërisht në takimin me rektorin, bëri të mundur rëdhënien e 14 bursave vitin e parë. 11 vitin e këtë vit. Edhe 11 këtë vit, këto janë foto që paraqesin rektorin e Universitetit të Kamerinos me rektorin e Universitetit të Prizrenit dhe zëvendës rektorin e Universitetit të Prishtinës në momentin e marrëveshjes. Edhe këtu është ardhja e studentëve. Çka kemi synuar të bëjmë është që Leakule të mos jetë thjesht një institucion, por të jetë një familje e madhe. Përpiqemi që t'i ndihmojmë me çfarë kemi mundësi, pasi ardhja në Itali edhe sidomos ato ditët e para është pak e vështirë me gjuhën, se si të përgatiten dokumentat, se si të sillen vërda e të tjera. Gjithsesi destime që të flasë dhe ajo, Arianës, shumë faleminderit. Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve, pra emrim ju e dini tashmë është Ariana Kosova, origjina ime është nga Peja, e lindur në Durrës dhe emigracioni për familjen time nuk fillon sot, po fillon që momentin kur u dëbuan me dhunë nga Peja drejt Durrësit. Përshëndes Ermalin me cilin kemi jetuar në Durrës, tek lagja 17, kemi studuar vitet e para së bashku, një përqafim nga Italia, dhe pra jam Ariana Kosova, kryetarja e lidhjes mësuesve shqiptar në Itali, sikurse dhe presidentja e shoqatës së studentëve shqiptar, Shqiponjat në gjuhën shqipe dhe Leakule në gjuhën italiane. Në 2018 isha e ftuar në Germin, nga Germin në Prishtinë dhe aty atë mbrëmje shpreha dëshirat se çfarë mund të bënim për adheun tonë. Dhe gjatë studimeve tona në universitetet italiane, sepse tashmë po diplomohem për të pestën herë, vjet master në shkencat politike dhe këtë vit kooperacione internacionale dhe drejtësia për drejtësi, do me thëmë, të drejtat njërzore, kisha vënë re që kishe shumë bursa studimi dhe asë një shqiptar rreth e qartë nesh. Pra dëshira ishe të bëja diçka për atë dheun tonë. E nisëm nga Kosova dhe 25 studentët e parë janë pikërisht nga Kosova. Dhe nuk janë vetëm bursat e para, por bursat të tjera falas që do të vijojnë edhe në vitet në vazhdim. Sepse kontrata është 3 vjeçare dhe shpresojmë që të kemi bashkëpunime sa më të mira me ministrit, sepse punën më të madhe bën diaspora dhe mungesa interesimit janë të ministrive në adheun tonë, si në Shqipëri edhe në Kosovë. Dhe këtë e them, jam e revoltuar edhe për nga lidhja e mësuesve. Mungesa interesimit për librat, njohja e mësuesve, punës së tyre në diaspor, po flasë në Itali, sepse
kërkojnë dokumenta që edhe në kohë pandemie po na torturojnë shpirtin. Por ama, dashuria për Adheun nuk shuhet. Ndaj zgjodhëm edhe vargjet e Azdrenit. Pra me vite jam larguar i dashurat dhe, por nuk të kam harruar se shumë jam bërlje. Të fala të dërgoj këte nga jamat dhe, gjithë një do të kujtoj se birin tëndë më ke. Edhe hëna do të di, edhe qeli do të ketë pa, se për qarkë sa e rokullie si Shqipnia i ven nuk ka. Ju përshëndes. Në shka të fundit, të edhe po na dëgjojnë, mund të na kontaktojnë, bursa vazhdojnë që të jenë, falas, të gjitha falas. Falas, bursa studimi falas, ngrënja falas, fjegja falas. Në rrjetet sociale, në e-mail, në Facebook, në çdo vend mund të na kontaktojnë që të ndihmojnë. Dhe Universiteti Camerinos është universiteti themeluar në vitin 1336, ndërsa i Ankonës, i Maceratës 1290. Faleminderit, faleminderit shumë. Pra, ne kaq të përfundojmë, ju falenderoj gjithë për fjalimet e juaja inspiruese. Shpresojmë që ju kanë hap syt shumë pjesëmarrës dhe këto fjalë kaq mirë aty jat. Edhe shpresoj që keni më kënaq tash edhe në pjesën e vazhdim të konferencës. Falenderoj shumë, shihemi në pjesë tjetër. Mirupafshim. Tong tong. Ariana, ciao.